Me qënë se edhe ndërtimet, le themi investimet, kanë qenë kuadër të turizmi, duhet të të pyesja pak për sezonin. Si është ai në Sarandë, çfarë mund themi për turistët e huaj, për infrastrukturën, si është ajo? Me që se jemi Ksamilun, po ndalem për turizmin, po ashtu në Ksamil. Ksamili këtë vit, si kur më par, është mjafti populluar nga pushuesit e huaj, duke se do nisim këtë vit, një vit që do të thyë rekord dhe pastaj vit pas viti, por që kemi lajme jashtë zakonisht mira nga Ksamili, thuaj se 90% e strukturave akomoduese atje janë të rezervuara, kemi të bëj me spanjollët, me francez shumë këtë vit, francezët kanë qenë nacionalitet jo i par fort në jug të vendit, por që kanë ardhur për Ksamilin. Ka pushues në fakt deri nga Afrika e Jugut, cilët e shohin në internet Ksamilin dhe pas e vin për ta vizituar. Shumica e pushuesve, kur i pyet përse vin në Ksamil, pa dyshim për të huajt, Ksamili është një vend i lirë dhe çmimet u bëjnë për shtypje, por nga ana tjetër thonë se për anën natyrore dhe për vijën bregdetare, këto janë Maldivet, Maldivet e Europës apo Maldivet me çmim të lirë, kështu i quajnë të huajt, por Ksamili realisht këtë vit është plotë për plot me pushues të huaj, madje vitet e fundit Ksamili ka njohur edhe investime për te kuadrit familjar, sepse Ksamili është ndërtuar një qytet e vogël turistike me biznese familjare, ndërsa tani më nuk është kështu. Kush shkon në Ksamil ka mundësi të provojë edhe një biznes familjar, të qëndrojë edhe në hotele me pesyje, të ketë edhe restorante të mira, të ketë edhe jetën e natës, pra pushuesit mund të shkojnë në Ksamil dhe të gjejnë çfarë duan atje, jo të kalojnë vetëm orët e plazhit në Ksamil dhe më pas të rikthehen Sarandës për të konsumuar darkën, për jetën e natës apo për akomodimin. Ka ndryshuar gjërat. Ksamili është kthyer në një destinacion turistik veçmas i pavarur tërësisht nga Saranda, kështu që ka një larmishmëri të gjërave që mund të bësh në Ksamil. Është bërë tani më një pakete plot turistike Ksamili dhe mund të themi që është destinacioni më frekuentuar në jug, po frekuentohet më shumë se Saranda, më shumë se Himara e kushdo tjetër, është duke të i kaluar kapacitetet e veta të akomodimit dhe të shërbimit. Mund të flasim për ezaurim të kapaciteteve akomoduese në Ksamil në momentin që flasim? Po, unë përmenda që në masën 90% janë të gjitha të prenotuara, ndërsa i 10% që pasaj nuk është problem, sepse jemi ende në fillim të muajt korrik, kështu që do të kemi para dyndjet e gushtit, dhe mund të themi janë të ezauruara. Nuk kam, është ndoshta nga vitet e para që në hyrjet Ksamilit nuk shikon subjekte familjare cila dalin aty me një tabel për të kërkuar plazhista për dhomat e tyre. Ky fenomen po zhduket këtë vit pasi gjithçka është mbyllur online dhe nuk kanë më vende. Janë operatorë turistik apo bizneset familjare që thonë nuk kemi më vende, nuk dua më pushues. Janë duke u tejkaluar kapacitetet e tyre. Angela, të falenderoj shumë për gjitha informacionet, uroj punë të mbarë.